veprimet. Ideja e shumakut ishte drejta të shqiptarëve, okay, apo marrveshja e ohrit. Po, do thot mjafton marrveshja e ohrit edhe kaq. Sa ajo nuk zbatohet, as do thot 20% shë, i përdorimit gjus nuk zbatohet në praktik. Edhe këto po më intereson pavarësisht tyne për plaseve të lashëve të partive shqiptare, më thon kusht ku do duhet të jetë fokusi. Do të thonë se në programin e juaj si aleanc për shqiptarët çka a kërkohet çollaka ndërshëvesh në realizimin e zbatimin e plot kësaj marrëveshje? A kërkohet një marrëveshje e re ndërmjet shqiptarëve dhe maqedonasve apo ideja është që të kërkohet zbatimi deri në fund i marrëveshjes? A është kjo? Po këto ideja është, domethënë se zoti Sela domethënë është a mjafton marrëveshja ore ta? Është tash ta themi një formë që duhet një stadieri. Një stadieri që të shkojë totalisht kërkohet edhe federalizimi sepse politika është dinamik. Po. Po pra ashtu. Edhe evoluojmë. Natyrisht më ktheve në tema të cilët unë kam diskutuar edhe në paraqitje të tjera publike kur kam fol. Unë mendoj që marrëveshjet janë marrëveshje çdo herë ndërmjet gjeneratave. Si tilla ekzistojnë dhe vjen një ditë edhe prish ose avancohen marrëveshjet. Kërkush nuk mund pretendojë dhe për mua është e papranueshme që unë të llogaritem statik si popull. Ku diun, duhet bazuar ke një marrëveshje arrir para sa u bën 23 vite, apo? 2001. Dhe ne, në qoftë se kthehemi në atë kohë në mënyrë simbolike për analogji, ku diun, cilët ishin në përdorim atëherë celularët Nokia më duket, apo? Nokia ka qenë, Nokia dhe Ericssoni kanë qenë. Dhe tani, ma ndalosh mu si shqiptar me qëtëni që të marrë iPhone-in që arë ka dalë, 14 a 15, cili është i re, i riu. Mënyrë, me analogji mundohem të spiku. Asi tjetra, goxha ishin përdorim atër Golfa 2, e tani ne të ngelemi me Golfa 2 dhe mos shojmë që të ecim në hapë me kohën, e gjithë. Që që si tilë, a është e rëndësishme marrëveshja e orit? Po, e rëndësishme është, dalin i konflikt. Natyrisht që marrëveshjet që sjellin paq janë shumë të rëndësishme. Jo vetëm në Maqedoni, por gjithkund ku janë arrit marrëveshjet të cilët kanë sjell paq dhe kanë rujt jetë njerëzish, pa marr parasysh përkatësitë etnike të cilët i kanë ato njerëz ku është konflikti e gjithë. Ashtu siç do të ishte një marrëveshje historike dhe ndalja e konfliktit e agresionit rus në Ukrainë, që është në sot e gjithë, dhe si tillë unë nuk du të keq kuptohem si kur jam kundër asaj marrëveshje që arrit. A është zbatuar? Jo, nuk është zbatuar. Korniza ligjore e marrëveshjes së orit duhet të implementuar në vitin 2004, ndërkohë që unë në vitin 2017 ka vendu kusht qeverisjes, që në qofë se nuk sillet ligji për përdorimin e gjuhëve, nuk do ketë qeveri. Dhe rezultati këti kushti, janë deklaratat e mija, mund të shifni sot në erën e internetit, sot ke një ligj i cili shfrizon të drejtën maksimale që e lejon kushtetuta, që të përdoret gjuha shqipe. Tani, zbatimi është çështje tjetër. Zbatimin e bën ekzekutivi. Alianca akoma se ka bë vitin prej kur u bë pjesë e qeverisë në këtë mandat, para fundit të mandatit të kësaj qeverie. Nuk ka pas mundësi. Çfarë ofron Alianca për shqiptarët? Për sa kohë është udhëhequr nga mua dhe për sa kohë do udhëheqet prej meje, Alianca për shqiptarët çdo herë ka premtuar dhe është kthyer me realizim para popullit. Nuk kanë qenë klishe dhe fjalë bosh. Në vitin 2020 ne premtuam të zgjedhim problemin me shtetësitë që i kishin shqiptarët sot e kësaj dite. Në Maqedoni, me vetmin faj, gjyshit dhe gjyshërat tona shpalleshin të rrezikshëm për shtetin 80 vjeçar e 90 vjeçar, vetëm se ishin shqiptar. Dhe kanë jetuar gjithë jetën pa të drejtën të konkurrojnë tregun e punës, me drejt gjysmake për shërbime shëndetësore, pa të drejtën për të pensionuar dhe për të blerë ilaçe. Në kohën kur vjen mosha e pensionit, se s'ka konkurruar tregun e punës, dhe pa të drejtën edhe për të lëvizur jashtë, për të bërë idare për familjen, se s'ka dokumenta udhëtimi, e gjithë. Kur e kam futur në programin qeverisës të 2020-s, kam premtuar që kjo bëhet brenda 100 ditëve, nëse Alianca bëhet pjesë e qeverisë. Ne s'u bëm pjesë e qeverisë. Ama këtë premtim nga opozita e kam bërë. Kam bllokuar 3 muaj ditë parlamentin në Maqedoni. Asnjë ligj s'ka guxu të kalohe, post sepse u bllokua ligji që unë e propozova, që e propozoi Alianca për shqiptarët, dhe kjo ma dha drejtën që unë bllokoj çdo ligj. Derisa të hiqet bllokimi, dhe sot janë me mira shqiptarë, qytetarë
të zakonshëm që unë nuk i njoh dhe për mua politika me këtë duhet të ketë bëj. Cilësh politika për njerëz që nuk i njeh. Sepse cilësh politika për njerëz që i njeh mund të quhet korrupsion, mund të quhet kujtun është forma primitive të bërit politik. A keni, a do ta keni, a besoni që do ta keni pozicionin zotë Sela? A do ta keni pozicionin bazuar edhe në atë që ka ndodhur në partinë tuaj ku e keni shkarkuar në këtë rast zotin Taravar, do ta keni fuqin politike ta themi që t'i shtyni përpara këto, domethënë, këto qëllime. Natyrisht se ne e dim që kishit një numër të konsiderueshëm të deputetëve në legjislaturën aktuale, po ideja është tash nëse s'është zoti Taravar edhe nuk do ta keni, s'do t'i keni këta numra, si do t'i shtyni, domethënë përpara. Natyrisht nëse do të shkoni vetë, ose nëse do të shkoni me BD-n, a do të arrini ti kush zani që këto qëllime ti futin në programin e përbashkët? Natyrisht, unë prandaj thash që nuk bëhet fjalë për shkruarje të dikujt dikund dhe ardhja të dikujt te ne, po këto gjëra bëhen koalicionimet kur bëhen në bazë të programeve dhe platformave politik. Po sa fuqia? Fuqia i fuqia, fuqia në politik nuk bën përjashtim, fuqia politike merret nga votuesit, nga populli, shprehu zgjedh. Apo. Dhe tani se sa do jetë fuqia politike me zhvillimet të cilët i pat Alianca për Shqiptarët, dhe prandaj kjo është një dramë që i ka ndodhur Aliancës për Shqiptarët. Unë prandaj jam i shqetësuar, sepse duhet ti ndodh gjithë kjo e keqe dhe gjithë kjo liksi Aliancës për Shqiptarët. Po viktimizohesh para prakisht, zotë Sela? Jo, nuk po viktimizohem, as pak, sepse në fund fundit unë kam ditë që të pranoj verdiktin e popullit ashtu si ç'është. Ju keni përpara jush një kryetar që ka dalë dhe ka mbajtur përgjegjësi për rezultat zgjedhor dhe kam dhënë dorëç. Mirbol, po në krenacionin e kësaj që the, ne varësisht nga forca politike që vendos qytetari për aliancët. Ku përkthehet kjo nesër nëse vendos që me pas forcë aq sa mu detyru me i zoti Sela me aliancën për shqiptar, me Ali Ahmetin, Artan Grubin, Bujar Osmanin, ku janë për krasit e Ballkanit të Hapur, ta zëm. Ku o këtu shëndrimi, a ban një kësi kompromisi zoti Sela, krasimisht me forcën politike që e merë, ose se merë, në mesatarën optimale. Gashi, a njef ndo një politikan i cili nuk ka bë kompromise? Nuk njef. Të formës që ti duhet. Është njëra nga format të bërës politik. Prandaj edhe të pyta. Shtuqa, po tingloni, shtuqa, shtuqa. Jo, ma, po, zoti Gashi, kompromisi në parim. Jo kompromisi për hotër të...